Pas shtyrjes së afatit për regjistrim të popullsisë, qytetarët do të mund të nënshtrohen këtij procesi edhe për 7 ditë. Madje, Agjencia e Statistikave të Kosovës të shtunën ka kërkuar më shumë bashkëpunim nga qytetarët të cilët nuk janë regjistruar deri më tani, duke pasur parasysh se sa i rëndësishëm është ky proces, sipas demografit Hazer Dana, institucionet është dashur të punojnë më shumë që të mos ketë dështime. Përgatitjet për këtë regjistrim apo për këtë projekt bëhen në mënyrë shumë detaje, në imësit më të mëdha, do më thonë gjithë çka parashihet, nuk ka të papritura. Për këtë arsye, angazhohet një numër i madh njerëzish, një armatë e tërë, dhe të gjitha shkojnë sipas planit. Në këtë rast, është vërtetuar se të gjitha përgatitjet që i kanë bënë nuk kanë qenë të mjaftueshme për ta realizuar si duhet regjistrimin e votës. Me kërkesë të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës, qeveria vendosi që edhe për mërgjimtarët ta shtyj procesin e regjistrimit deri më 31 gusht. Gjithë përfshirja është mirëpritur nga ekonomistët. Pa dyshim është shumë e rëndësishme me qenë regjistrimi gjithë përfshirës, me u përfshi gjithë qytetarët e Kosovës që janë rezident, po ashtu do thotë edhe diaspora është shumë e rëndësishme e ditë ku e kem një pjesë të popullatës tonë edhe çfarë ekonomi familjare kanë atje, tu e marrë këtë informatë, ne jemi në gjendje do thotë me i përthith disa investime të huja. Për të punuar më intensivisht për këtë proces, ASK-ja tashmë ka publikuar 10 numra telefonik duke propozuar po ashtu kohën e përshtatshme për t'i zhvilluar intervistat që mund të realizohen nga ora 9 deri në orën 19:30. Ndërkaq diaspora mund t'a bëj regjistrimin vetëm përmes platformës online e diaspora.